Gjatë javës e kaluar që shkoi u votua në qeverinë e Kosovës projekt ligji për banat apo projekt ligji për caktimin e çmimeve të produkteve medicinale. Se çfarë përmban ky projekt ligji dhe cila ishte nevoja për bërjen e këtij ligji do të flasim së bashku me Sejt Tolaj, kryeshef nga Agjencia e Produkteve dhe Pajisjeve Medicinale, që ishin në pjesën përbërëse të formimit të këtij ligji. Ndërrum faleminderit për kohën. Mirëmëngjes, përshëndetje për gjithë teleshikuesit e Klan Kosovës. Fillimisht, pse u pa nevoja që të bëhet një projekt ligji të tillë? Çka lehtëson, çka kontribuon, për çka është i nevojshëm një projekt ligji? Projekt ligji tashmë i aprovuar në qeverinë e Republikës Kosovës është projekt ligji që përcakton çmimet e produkteve medicinale për qarkullusit me shumicë apo siç njihen në tregun farmaceutik, depot farmaceutike dhe çmimet e shitjes me pakicë apo që njihen si qarkullusit me pakicë apo banatorët. Nevoja për ta pas këtë projekt ligj është e madhe dhe daton ndër vite, po thuaj që nga viti 2014-2015, të thotë ku kam pas rastin vet jam zyrtar për zbaritimin e një akti nën ligjor, një udhëzim administrativ për çmimet e produkteve medicinale. Se nuk është bërë deri tash. Gjë që në atë kohë ishte i gatshëm për aprovim, por nga ministri atërshëm Zotri Agani është ndërlidhur kjo temë edhe me nevojën dhe domosdoshmërinë e themelimit në atë kohë të fondit të sigurimeve shëndetësore. Pastaj patëm përpjekje edhe në vitet e mëvonshme, si ju e dini në vitin 2019 veç është aprovu udhëzimi administrativ për çmimet e produkteve medicinale, i cili udhëzim nuk u zbatua në praktik për shkak të disa të metave dhe sot, do më thonë, u po e domosdoshme nga qeveria, nga institucionet shëndetësore, që të kemi jo më një akt nën ligjor apo një udhëzim administrativ, po të kemi një projekt ligj, gjë që jep një fuqi shumë më të madhe rregullimit të kësaj teme. Se nuk është zbatu udhëzimi administrativ që është miratu më herë? Po nuk është zbatu sepse kjo e ka bërë vetën edhe ndryshimet e shpeshta që i patëm në menaxhimentin e Ministrisë së Shëndetësisë, do më thonë, në një kohë sa ishte një ministër tjetër është aprovu në kohën kur erdhi një ministër më pas, do më thonë, u shfuqizu ky udhëzim, pastaj u rikthye pet, patë polemika, do më thonë, edhe mbrenda komunitetit farmaceutik, gjë që më vonë u pa e udhës dhe e domosdoshme që jo të ketë një aknen ligjor, po të kemi një ligj që do të rregullon këtë fush, pra sa i përket rregullimit të çmimeve të produkteve medicinale. A pritet shpejt të kaloj edhe në kuvend si janë parashikimet e Ministrisë së Shëndetësisë, me qenë se keni bashkëpunu bashkë me Ministrinë? Po, dhe më thonë, parashikimet janë tash me qenë se projekt ligji ka kalu gjitha fazët, dhe më thonë edhe të hartimit, diskutimit publik, ka kaluar aprovimin në qeveri, duke pa nevojën edhe domosdoshmërinë që ky projekt ligj prek është shumë i mirëseardhur për qytetarët e Republikës Kosovës, po flas për qytetarët qoftë si pacient aktual sot apo si pacient potencial nesër, domethënë jam shumë i bindur që ky projekt ligj do të mirëpritet dhe do të gjen mbështetjen edhe nga ana e kuvendarëve tonë në parlamentin e Kosovës sepse Kosova ka humbur shumë deri tani në mungesë të këtij ligji që rregullon një fush. Cilat kanë qenë pasojat tash 20 vjet pa një ligj të tillë? Po pasojat janë shumë të mëdha, domethënë sepse ky ne kemi pa ky mungesa një projekt ligji apo të një ligji të tillë e ka ndikuar në varfrimin e qytetarëve të Republikës së Kosovës sepse janë furnizuar me produkte medicinale me çmime të pa përballueshme për gjepin e tyre, shpesh herë, do më thonë, kostoja e jetesës qytetarëve të Republikës së Kosovë në mungesë të këtij ligji ka qenë shumë e pa përballuar dhe ky ligj për post tjerë, do më thonë, frenon apo pengon dhe stopon varfrimin e më të tjeshëm të pacientve, qoftë si pacient sot apo pacient potencial nesër. Do thotë, tjetra mungesa e këtij ligji
ka ndikuar edhe në furnizimin e institucioneve shëndetësore me barna, me çmime shumë të larta në të kaluarën, gjë që me përcaktimin e çmimeve tavan apo me përcaktimin e maksimumit të shitjes së produkteve me shumicë dhe pakicë, domethënë do të kemi një furnizim më cilësor dhe më transparent dhe me çmime më të ulta nga ana. Që fillim të këtij ligji thuhet që ky ligj përkufizon sigurimin me kostot të përballueshme të barnave të nevojshme. Çka nën kupton kosto përballueshme këtu? Oh, deri më tani ka qenë kostoja e parë përballuar, në kuptimin se depot farmaceutike dhe barnatorët kanë shitur produktet medicinale me një laramani të themi të çmimeve, me një diferencim të madh të çmimeve pej barnatorës në barnatorë, pej depos në depo për të njëjtin produkt. Dhe fitimet apo marzhat e fitimit kanë qenë të pa limituar nga ana e depove dhe po ashtu nga ana e barnatorëve, gjë që kjo do më thonë ka qenë e pa përballueshme dhe janë shitur produktet në tregun farmaceutik me një kost të shumë të lartë. Andaj me anën e këtij ligje përcaktohet një kurniz ligjore që përcakton edhe marzhat e fitimit, po edhe metodologjinë e detajzuar e përcakton. Për çdo lloj bari, për çdo lloj barne, është caktuar marzha e fitimit për barnatorët. Nëse një produkt e ka çmimin 1 euro, maksimalisht që mundet me shit barnatorë është 1,50 për shembull. Se cila barnatore? Po, dhe më thonë, ju vetëm për barnatore, dhe më thonë, në përmjet këti për e kligjit të gjithë mbajtësit të autorizim marketingut, apo përfasusit të autorizuar të mbajtësve të autorizim marketingut, të cilët i kanë të regjistruar produktet në Agjensinë e Kosovës për produktet dhe pajisje medicinale, pra që kanë certifikat të autorizim marketingut, janë të obliguar që t'i deklarojnë çmimet në komisionin që do të formohet pas, do më thonë, pas aprovimit të këtij ligji, komisioni do të formohet nga ana e Ministrit të Shëndetësisë dhe janë të obliguar të gjithë mbajtësit e autorizim marketingu t'i deklarojnë çmimet pranë këtij komisioni dhe pastaj e projekt ligji e përcakton metodologjinë e përcaktimit të çmimeve duke marrë parasysh vendet e referente si vende krahasuese, do të thotë ku do të kemi grupin e parë të vendeve që do të bëhet krahasimi i çmimeve, do të jenë vendet e rajonit, duke përfshirë Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut, pastaj Malin e Zi, Kroacinë dhe vendin e origjinës, ku fillimisht do të thonë do të merret dy çmimet më të ulta të këtyre vendeve për të njëjtin produkt dhe do të nxirret mesatarja e këtyre dy çmimeve dhe ai çmim do të merret si çmim për çmim i shitjes me shumicë. Në qovë se krahasimi nuk gjen zgjidhje në vendin e parë të shteteve, atëherë ekziston kategoria 2 të shteteve si vende referente për mes të cilave do të bëhet kalkulimi i çmimeve me shumicë të produkte medicinale, si që janë vendet si Slovenia, Bulgaria, Estonia dhe vendi i origjinës. Më vonë, ligji gjithmonë jep zgjidhje, do të thotë se këto të dhëna do të sigurohen, sidomos gjatë krahasimit të çmimeve, do të sigurohen përmes raporteve zyrtare në portalet zyrtare të këtyre shteteve referente dhe do të përdoren edhe rrugët zyrtare të komunikimit me këto shtete. Për të gjithë shitësit barnatore do të kenë çmimin e njëjtë për produktin e njëjtë? Po, dhe më thonë, fillimisht përcaktohet çmimi me shumicë i produkteve medicinale, i depo farmaceutike, dhe me kur përcaktohet ky çmim, atëherë do të vendoset marzha e për qarkullusit me pakicë, e cili çmim do të jetë çmim fiks, do të thotë, që do të vendoset në banderollat e produkteve medicinale. Banderollat, do më thonë, menaxhohen nga zyra e banderollave që funksionon në kuadër të Agjensisë së Kosovës për produkte dhe pajisje medicinale. Nëse për një produkt është caktuar 10% e marzhës së fitimit, a mundet të shitë si, për në këtë rast për marëm nga si shembull barnatorët, me ullë me pasvish 5%? E të tjerët me 50%, do të thot, a mund me lu në mërëna që asaj marzhës? Jo, do më thonë janë çmime fikse, une potencuarën fikse, do të vendosin në banderol dhe do të monitoroan, përkatsisht do të mbikëqyren
gjitha banatorët, që dikon numri i banatorëve apo qarkulluzi më pak hisë sot është rreth 900 banatorë i kem në tregun e Republikës Kosovës dhe ky projekt ligj, domethënë sa do ky ligj do të monitorohet dhe do të mbikëqyrohet nga ana e inspektoratit farmaceutik të Kosovës. Ka inspektorat mjaftueshëm që të mbikëqyrojnë këto 900 banatorë? Për momentin aktualisht nuk ka, po me projekt ligjin për buxhet të vitit 2023, si që jeni të informuar, do më thonë, është rrit numri i inspektorëve që do të rekrutohen, kështu që shumë shpejt, me rastin e përfundimit të procedurave rekrutuese gjatë këtij viti, do të kemi inspektorë të mjaftueshëm që do ta mbikëqyrin. Në të tilla raste, mund të thuhet që po ndërhyn shteti në ekonominë e lirë, pra tregu i lirë mund të përcaktojnë çmimet çdo nga vetëshitësit, a po ndërhyn shteti në këtë rast tek banatorët, që tek barrat që të përcaktojë çmimin, a është dora e shtetit në këtë rast? Shteti përmes këtij projekt ligji, po dëmtohet tregu i lirë. Jo, nuk dëmtohet tregu i lirë, por përcaktohet një kornizë rregulluese ligjore që domethënë stopon, domethënë që edhe se përpostjash dua ta përmend edhe faktin se ky ligj parandalon edhe tregun e zi. Për arsye se me nivelizimin e çmimeve që do të bëhet domethënë i Kosovës me vendet e rajonit, atëherë do të minimizohet hapësira për kontrabandusit apo dilerët të ndryshëm që kanë gjetë rrugë ilegale për të futur në Kosovë produktet medicinale, do të thotë. Edhe këto produktet medicinale kanë të ndikojnë drejt për së drejti në mbrojtjen e shëndetit publik të qytetarëve të Republikës Kosovës, nuk janë produkte luksoze. Andaj edhe ne duhet të veprojmë, jemi shtet, domethënë si vjet Kosova pat 15 vjetorin e funksionimit të shtetit dhe duhet të gjitha shtetet e rajonit dhe të botës se kanë të rregulluar përcaktimin e çmimeve. Do të kanë pak të ngjashëm këtë punën e barnave, vetëm shtetet e rajonit. Gjitha shtetet e rajonit ekziston korniza ligjore, domethënë sa munden me fitu edhe qarkullues me shumicë, po edhe me pakicë me rastin e tregtimit me sankcione ndaj atyre të cilat nuk e respektojnë këtë marsh. Po do të ketë ligji i përcakton shumë qartë edhe sankcionet që janë bukur të ashpra ndaj gjitha tyre, edhe subjekteve juridike dhe persona fizik, që nuk e zbatojnë këtë ligj nesër mas të aprovimit në parlament, do të ketë sankcione të ashpra. Andaj, e vetë mja rrugë është, do më thonë që duhet pa tjetër të respektuat këtë ligj me rastin e aprovimit në parlament. Okay. Me këtë ligj, sa mund të bien çmimi i produkteve të farmaceutike? Sa mund të jetë përqindja? E keni bërë ndonjë llogaritje? Sepse kujtoj që para disa kohë në këtë studio, zyrtar nga sindikata e farmaceutikëve thonë që rreth 2 milion euro ju kushton buxhetit mbrana vitit qytetarëve që blejnë më shumë për produktet medicinale. A do të bie çmimi? Sa është përqindja? Në bazë disa raporteve zyrtare, do thotë rreth 30% të shpenzimeve në sektorin shëndetësor i mbulon drejt për së drejt qytetarin nga mjetet financiare vetanake, do më thonë, me rastin e blerjes së barnave. Dhe normal që kjo përqindje lartë, do më thonë 30%, kësaj ka kontribua dhe çmimet e pa kontroluar atë shqitjes apo tregtimit me produkte medicinale, që ka do thotë se çmimet tashti do të kemi një standardizim, me këtë ligj do të kemi një standardizim të çmimeve dhe shqitje të produkteve medicinale me çmimet të njëjta, sidomos në përbarnatore, do thotë sepse, si që spjegova, metodologjia. A janë të pajtuar edhe barnatorët me këtë ligj, a keni pasur konsultime me ta? Po, ne kemi konsultime, kemi komunikime, sidomos ne si agjensi, barnatorët apo depot farmaceutike, licencuar edhe ashtu nga Agjencioni i Kosovës për Produkte dhe kemi komunikim të përditshëm, po edhe me Odën e farmacistëve, me shoqatën e farmacistëve, me shoqatën e distributorëve, kemi takime të shpeshta ku i diskutojmë këto tema. Dhe në përgjithësi është mirë pritur ky projekt ligj dhe ma merë mendja nuk do të ketë rezistencë në zbatimin e ti. Qartë, ndërëm, faleminderit shumë për kohën dhe që shpalëse detaje mbi këtë projekt ligj. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit shumë për kohën. Atëherë, ka që kishëm në këtë intervjist të analizuam së bashku me Sejt Tolaj, kryeshef i Agjencisë së Produkte dhe Pajisje Medicinale, me të cilën diskutuam mbi përmbajtjen e projekt ligjit të çmimeve të produkteve medicinale, pra i cili ka kaluar javën e kaluar nga qeveria, tashti pritet që të kalohet edhe në kuvendin e Kosovës. Mirëmbrëmje.